Plani menaxhimit të parkut kombëtar të Vjosës ka hyrë tashmë në fazën e dytë të konsultimeve publike me banor dhe grupe interesi të 13 bashkive të Luginës që laget nga Vjosa dhe degët e saj tashmë të mbrojtura. Ekspertët janë duke ndarë me publikun mundësit dhe kufizimet që dikton statusi më i lartë i mbrojtjes dhe prej konsultimeve po evidentojnë një seri aktivitetesh ekonomike aktuale dhe potenciale në turizëm, bujqësi apo blegtori për të cilat duhen gjetur zgjidhje të qëndrueshme dhe në harmoni me statusin e parkut të vetëm lumor në Europë. Plani integruar i menaxhimit është një dokument shumë kryesor dhe i qëndësishëm për mbarvajtjen e kësaj veprimtarie, pra aq kohë sa ka një vlefshmëri 10 vjeçare, do të thotë që duhet të studiohet dhe analizohet dhe definohet sa më i qartë dhe sakt në mënyrë që të mund të lehtësisht të implementohet në 10 vjeçaren e jetës së saj. Plani menaxhimit që po krijohet në funksion të zhvillimit synon lehtësi për aktivitetet në natyrë, rekreacionin dhe turizmin e qëndrueshëm, por edhe një proces të gjatë informimi dhe edukimi të publikut. Tashmë që statusi parkut është përcaktuar që prej marsit, është shumë e rëndësishme për njerëzit që jetojnë në këtë territor të kuptojnë se cilat janë kufizimet dhe çfarë lloj aktivitetesh janë të lejuara dhe çfarë nuk lejohet. E vërteta e situatës është se ky territor tashmë ka ndryshuar për shkak të statusit. Ky lumë është shpëtuar dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm për konservimin, prandaj po hartohet një plan i detajuar menaxhimi për të për 10 vitet në vijim. Thomas Armpit nga grupi ekspertëve të turizmit për planin mendon se vizioni për parkun duhet të synojë kthimin e tij në një destinacion botëror për klientë të klasit të lartë që garantojnë të ardhurat të larta dhe efekte minimale në natyrë. Një 90 punë në nivel ndërkombëtar është e lidhur me turizmin dhe nuk mund të jetë ndryshe për Luginën e Vjosës. Komuniteti duhet të jetë në zemër të zhvillimit të turizmit. Ka kaq shumë mundësi në Luginën e Vjosës për të zhvilluar produkte dhe turizëm lokal autentik, i aftë për të tërhequr turistët e duhur, të përgjegjshëm, ata që do të shpenzojnë më shumë para dhe kohë, ata që do të jenë të interesuar ta mësojnë rreth kulturës dhe trashëgimisë këtu. Në habitatin e Vjosës, shkencëtarët kanë identifikuar rreth 1100 specie shpendësh dhe kafshësh të rrallë, përfshi këtu edhe 13 specie kafshësh dhe bimësh të kërcënuara globalisht. Shpallja e Vjosës Park Kombëtar në mars të këtij viti ka qenë një nga fitoret më të mëdha të shoqërisë civile në Shqipëri.